Aulon Kalaja, gazetar. Përshëndetje të gjithëve. E duam familjen se aty lindjet dhe dashuria, e duam familjen që këta 77 horrat parlamentit shqiptar e morën dhe bën lec, por këta janë askushi për me prek familjen shqiptare. Ne mendum se parlamenti do të bënte një ligj që do njihte dy gjini, burrin dhe gruan. Ashtu siç bëri dekreti i parë i presidentit Shtetet e Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i cili përcaktoi se ka vetëm dy gjini, burr dhe grua. Por këta horra, këta futën një ligj i cili do na marr fëmijët tanë. E keni parë besoj në televizion se çka ka ndodhur. E keni parë dëshminë tronditse të një djali që quhej Ersil, por me ndihmën e këtyre, me hormonet e këtyre, me paret e këtyre, u bë Luana pastaj. Ishte denoncimi më tronditës, unë nuk e di ku është prokuroria dhe duhet hetohet. Ajo dëshmi duhet filloj një ngjarje të madhe në jetën publike, politike, shqiptare dhe të shoqërisë civile. Kujdes, ta këtyre që quhen shoqëri civile, ku i marrin fondet? Këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me një ligj, motra dhe vëllezër. Këtu kemi të bëjmë me një agjend pastër për shpopullimin e Shqipërisë, kemi të bëjmë me një agjend për të na rrëmbyer fëmijët dhe kjo nuk vjen rastisht. Prandaj unë jam këtu sot për t'i bërë një pyetje kryeministrit. Sa aspra ja shitet shpirtin djallit? Sa aspra ja shitet shpirtin Sorosit? Sepse ai, pa dashur ta justifikoj, ai e ka detyruar që t'i shërbej deri në fund të agjendës për ta votuar këtë ligj. Motra dhe vëllezër, unë ju bëj me dije nga ky shesh, nga herojin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, një dorë trokitje. Shikoni me kë jemi neve. Ne jemi me Skënderbeun. Ata me kë janë? Ata janë me Sorosin. E kuptoni të krahasosh Skënderbeun me Sorosin. Prandaj ne kemi fituar. Dhe në rast se këta janë sigurt që e kanë mbështetjen popullore, ta hedhin referendum. Pse nuk e çojnë referendum? Po e din përgjigjen. E din që ne do të fitojmë. Prandaj Prandaj demokracia është sundimi i shumicës mbi pakicën. Tirania është sundimi i pakicës mbi shumicën. Do ju ftoja tani, të bëjmë një gest vogël, ta ktheni kokën nga ana tjetër. Shikojmë pak muzeun kombëtar, se çai kanë bërë muzeut kombëtar. A është kjo pjesë e agjendës? Shikojeni atë zonjën që i hoqën flokët dhe e kanë kthyer në qeros, zonja. Ka ndodhur dje ky instalacioni. Çfarë është ky provokim? Kush jeni ju që prekni simbolet tona kombëtare? Shikoni çka kanë bërë aty. Që na e shesin gjoja se është kancer i gjirit. Shikoni çka kanë bërë, ç'a turpi është ai. Se kështu do fillojnë. Kështu do fillojnë provokimin. Do ndryshojnë historinë. Do na marrin fëmijët. Kjo është agjenda Sorosit, prandaj i them ambasadorit që e futën dëm kolateral këtu, këtë ambasadorin e BE-s. Zotrisa zonjës. Di them një gjë, që e duam Europën, por më shumë duam Shqipërinë. Patjetër. Në rast se Europa na thot votoni këtë ligj, unë nuk du të hyj në Europë, por Europa nuk thot votoni këtë ligj, se ju e dini shumë mirë. Kemi një vendim të gjykatës kushtetuese franceze e cila thot jo, francezët nuk e duan këtë ligj, sepse është ligj i dëmshëm. 21 vende nuk e kanë votuar. Kemi gjykatën supreme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që thot jo këtij ligji. Atëherë kush janë këta? Prandaj thirrja ime e fundit është referendum. Pyesni popullin shqiptar dhe do ta merrni përgjigjen. Faleminderit.